Lufta kundër informalitetit e nisur nga qeveria gjatë kësaj periudhe nuk po kursen asnjë biznes, qoftë edhe i madh. Tatimorët kanë arritur të mbyllin të gjitha ato subjekte që kanë abuzuar me ligjin në kurrizë të konsumatorëve. Pak ditë më parë, shiritat kanë rrethuar një nga pikat e shumicës së karburante në vend, Gega Oil. Inspektorët tatimorë dhe ata të metrologjisë pasi kanë konstatuar probleme me kasat, të cilat kanë qenë në regjim manual dhe jo automatik, sikurse e parashikon ligji, e kanë bllokuar atë. Asnjë tolerancë ndaj abuzuesve, shkruan kryeministri Rama në Facebook. Fotot me shiritat e Gega Oil i shoqëron me mesazhet se të gjithë janë të barabartë përpara ligjit. Jo, s'ka asnjë shans më që pompat e karburanteve të derdhin naftë, duke thithur lekët që u takojnë konsumatorëve dhe shtetit. Çdo trim që do të vazhdoj ta bëj, do kapet dhe do ta paguaj shumë fish. Të gjithë të barabartë para ligjit, zero tolerancë ndaj abuzuesve. Në operacionin e nisur nga tatimorët, hidrokarburet janë një nga sektorët të vënë fokus të tij, duke monitoruar edhe cilësinë e karburanteve në të 1200 pikat në vend. Ministra e Financave Anila Denaj ka paralajmëruar se brenda 15 shtatorit çdo pompë e karburanti në të gjitha njësitë do t'i vihet plumçe. Moslëshimi i kuponit tatimor ka bllokuar këtë të premte edhe një nga komplekset më të njohura në zonën turistike të Dhërmiut, Havana. Sikurse çdo rast të mbylljes së subjekteve të mëdha në kuadër të aksionit antiinformalitet të gjetur në shkele ligjore, edhe Havana është bërë publike nga vetë kreu i qeverisë. Duke publikuar fotot e biznesit të bllokuar në Facebook, Rama shkruan me ironi se i vjen keq për Havanën e famshme të pushimeve joniane, por sipas tij ligji nuk fal asnjë. Hajde merre vesh si ka mundsi që të bësh një investim të tillë dhe të mos respektosh ligjin, duke mos lëshuar kuponin dhe duke paguar shkeljen si frëngu pulën. Por me sa duket sa më i madh biznesi, aq më e madhe vështirësia për ta futur në kokë mesazhin stop informalitetit. Rama vijon më tej me mesazhin se askush s'është mbi ligjin dhe çdo kush do goditet me zero tolerancë nëse mban për vete pjesën e xhiros që i takon konsumatorit dhe shtetit. Qeveria duket e vendosur në formalizimin e ekonomisë, duke goditur çdo biznes abuzues përmes penaliteteve të ndryshme, deri edhe në mbyllje aktiviteti dhe procedime penale për pronarët e tyre.